Unë kam mesaje këtu, komunikime shpëtetu se qasheve dhe refuzime për propozime caktuar që unë kam bërë duke unisur nga qëfar kam dëgjuar, nga qëfar informacione shka marrë tjera, dhe për refuzime në kuadrin e një diskutimit brëndshëm që qasë kuadrë do kemi vlorë, Damian. Unë jam deputet vlorë për shumë. Ose qasë kuadrë do kemi në Berat, Klos. Ose Niko, qasë kuadrë do kemi në Korç. Dhe ndërko, për arsye të kontakteve dhe të përpjekjeve dhe të njëri tjetri që i thonë, edhe po sikur ky, po sikur kjo, dhe ndryhet pak fare për të bërë propozime dhe unë, jo, nuk bëhet. Dhe me argumenta kuptohet se nuk është puna tim punosh. Po me argumenta, për një, dy, tre arsye, kjo kandidaturë nuk i vlen Vlorës, nuk i vlen Durrësit, nuk i vlen Tiranës. Dhe natyrisht që listën e Tiranës e ka draftuar drejtuesi i kësaj fushate, i kësaj i gjithë të organizimi më sakt, që është kryetari bashkisë. Kemi diskutuar, pa tjetër që kemi diskutuar. Pa tjetër që kemi diskutuar. Por, kemi pas i diskutim për dikë, dhe më plakë, se kjo është, se Lali Shiri, nuk shkon, në regull, nuk shkon, okej. Okay. Kështu funksionon. Çështja e listave. Dhe ndërko, në Tira, duke qënë se nuk kemi që në drejtusi nuk është deputet, Pandelim Majko është personi që do qëndroj të kufiri atje. I ka dhënë Partia Socialiste gjithë shka. Everything. Dhe është në një sin që është vatra më e nxet hambari i grurit, ndërkohë që gjithë tjerët shkojnë për misra, dhe pa tjetër që ka të gjithë ato që i duen që të drejtoj këtë skuadër drejt 25 prillit me gjithë ato që i përfaqëson televizor në televizor, event në event, ndërkohë që gjithë aspektin organizativ vazhdon e drejton kryetari bashkisë.